Përshëndetje. Edi Rama është gryer nga akuzat për korrupsion dhe keq menaxhim, duke ulur besimin e publikut dhe duke mos patur pritshmëri nga institucionet demokratike. Shqipëria çdo ditë më shumë shënon rënje galopante në besimin që ka publiku tek institucionet e qeverisë. Kjo për shkak se çdo ditë shënohen skandale korruptive. Dëshmi kjo e gropës së thellë të korrupsionit, ku e ka futur kjo qeveri vendin. Një grop që mbledh çdo qindarë të taksave të qytetarëve, që në vend që të shkojnë për shërbime dhe mirëqenie, shkojnë në xhepat e zyrtarëve të korruptuar, miqve të Edi Ramës dhe klientëve të tij në korrupsion. Edi Rama dhe qeveria e tij e kanë humbur besimin e shqiptarëve. Ky tashmë është një fakt i pamohueshëm. Edi Rama është kryeministri me qeverinë më të korruptuar në Europë. Kjo tashmë është e provuar edhe nga hetimet zyrtare të SPAK, që nga inceneratorët deri tek sterilizimi, ku është provuar vjedhja galopante që kjo qeveri me klientët e vet ka bërë ndaj pronës publike dhe taksave të shqiptarëve. Edi Rama është kryeministri që ka përfaqësues të kabinetit qeveritar dhe grupit parlamentar në hetim dhe në burg dhe me super zëvendës kryeministrin në kërkim ndërkombëtar. Në buxhetin e vitit 2024 nuk ka asgjë për shqiptarët, por miliarda lekë për koncesionet dhe PPP-të korruptive, tashmë të kapura për vjedhje dhe nënhetim dhe nga SPAK. Në shkelje flagrante me arrogancën e kartonave, deputetet e tjerë të majorancës me koshiencë të plot votuan për një buxhet që nuk është as pak në mbështetje të qytetarëve, nuk siguron rritje ekonomike të qëndrueshme për biznesin, sektorët prioritar si bujqësia, turizmi, nuk mbështet gjithashtu të rinjt, studentët, të punësuarit, përfshirë ata të profesioneve të lira, mjekët, mësuesit, infermierët, pensionistët dhe shtresat e tjera të pamundura, por çon para për inceneratorët, si ai i Tiranës, që pambarësisht se ka nisur hetimi nga SPAK, sërish 12.7 milion euro do të paguhen për vitin e ardhshëm. Parat e taksave të shqiptarve nuk do të rishpërndahen qytetarve ashtu si kundër është detyra kryesore e çdo qeverisje, së paku të përgjegjshme, por do të paguaj faturat e kripurave të shpenzimeve operative të qeverisë, mobilimet, fasadat dhe shpenzimet për qartën e kryeministrit Rama, qeveria e të cilit është zhytur në korrupsion dhe afera nga ministra, funksionar të lartë publik, të zgjedhur vendor ose qendror. Partia Demokratike e ka një plan dhe po punon për një program që kthen vëmendjen e shtetit tek qytetarët dhe u jep atyre mbështetje për një jetë më të mirë në vendin e tyre dhe jo të largohen në kërkim të një jete më të mirë jashtë për të hikur korrupsionit të qeverisë vet. Ju faleminderit.